Tha Allahu Azza wa Jal, Luti alayhi salam i thiri dhe ju tha: "A ta'tuna adh-dhukrana min al-alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun." Apo shkoni ju pas burrave e i lini gratë që Allahu Azza wa Jal i ka bë për juve. Vërtet ju jeni një popull që i keni kalu krejt ku Luti alayhi salam u a tha fjalët qartë: "Inni li amalikum min al-qalin." Unë ndaj juve, ndaj kësaj veprës së juaj, unë jam kundërshtar. Unë e urrej këtë që ju e bani. Unë jam kundër. Unë jam kundër. Unë jam kundër. Dhe ne duhet ta themi qartë, sidomos në këtë kohë që kjo smundje mundohet që të përhapet në për shumë vende, për fat keq kohën e fundit mundohet që të jepet sinjal që edhe në vendet tona kjo punë dhe kjo fliqësir mund bëhet legal, dhe ne ta pranojmë për shkaqe të ndryshme, për politika të ndryshme, për arsye të ndryshme, për lojra tjera të ndryshme botërore mundohen që neve të ne servojnë dhe mundohen që neve të ne imponojnë si popull këtë smundje të rrezikshme. Dhe ne në fund do të zgjedhim, do të ketë zgjedhje dhe kush do të ngrit dorën pro dhe kush do të ngrit dorën kundër në mesin e një populli i cili me shumicë është musliman. Ne jemi kundër, ne jemi kundër, ne jemi kundër. Kështu Luti alayhi salam u deklarua. Dhe kështu ne si musliman çdo herë deri në vdekje do të deklarohemi: ne jemi kundër. Deri kur, sa të jemi gjallë, edhe pasi të vdesim, ne jemi kundër për vete tona, jemi kundër për fëmi tanë, jemi kundër për nipa tanë, jemi kundër sa të jemi edhe pas vdekjes, kundër kësaj smundje e cila është e fliqur, e cila është e rrezikshme, e cila është e shthurur, e cila e shkakton dënimin Allahut Azza wa Jall. Në disa raste, më shumë i gjejmë të zëshëm që e ngritin zërin ata që kërkojnë se sa ata që kundërshtojnë, dhe ata që kërkojnë pa fije turpi, pa marë hiq, dalin dhe e kërkojnë këtë drejt, dalin edhe në protesta hapur para kamerave, para medjave, dhe e kërkojnë këtë drejt. Ndërsa ne në disa raste sikur heshtim bile në ndonjë rast e gjenë edhe ndonjë hoxhi cili në për media do mundohet deklarohet pak ma but se ne jemi tolerant dhe Islami është fe paqes dhe ne jemi të but dhe duhet t'i pranojmë njerëz se cili me dëshirën e vetë, se cili me qefin e vetë, me jodhon drejtat njerëzve. Subhanallah, çfarë drejte? Nuk ka të drejtë e cila kërkohet dhe e cila është për shkatrimin e një popull. Është për shkatrimin e një popull. Nuk mund pranojmë ne një të drejtë e cila e prisht ardhmen njerëzore. Në një familje që do të ketë burr edhe burr, nuk do të ketë fëmijë. Dhe një shtëpi që do të ketë grua edhe grua, nuk do të ketë fëmijë. Dhe në një popull në të cilin nuk ka fëmijë, nuk ka e vlad, nuk ka nipa edhe mbesa, ai popull është popull i vdekur. E ne nuk mund pranojmë një drejt e cila është për vdekjen e popullit. Unë e du që populli me vdek. Kjo dëshirë nuk mund pranohet. Kjo dëshirë nuk mund plotësohet. Inni li amelikum min el kalin. Unë jam kundër kësaj vepre. Unë e urrej këtë veprën tuaj. Ne jemi kundërshtar ndaj këtij gabimit juaj, nga se nuk ka njeri i cili lind i tillë. Askush nuk lind narkoman, narkoman bëhet. Askush nuk lind i dehur bëhet. Askush nuk lind zinaqar, zinaqar bëhet. Askush nuk lind i ktill bëhet madhe. Askush nuk lind i ktill bëhet ma vonë.